Sot është një ditë e mirë për policinë dhe qytetarët. Qindra djem e vajza, pas përfundimit me sukses të kolegjit, i bashkohen familjes sonë të madhe të Policisë së Shtetit dhe dilni në terren, në shërbim të qytetarëve dhe në mbrojtje të ligjit. Ju falenderoj për zgjedhjen tuaj për t'u bërë pjesë e stafit tonë, për disiplinën, për rezultatet e arritura në teori dhe në praktikë, si dhe për vullnetin dhe vendosmërinë tuaj që ju çoi në fund të këtij rrugëtimi fillestar, por të përgatitur për të nisur një rrugë të gjatë plot sfida në përmbushje të misionit tonë të shenjtë. Shqipëria, qytetarët dhe policia kanë nevojë për ju, për energjitë, mentalitetin e ri europian, ndaj për qytetarët sot është një lajm shumë i mirë që ju certifikoheni. Përtej emocioneve tuaja të arsyeshme dhe shpresës tonë se ju do të jepni më të mirën nga vetja në funksion të të mirës së përgjithshme dhe krahas urimit për certifikimin tuaj, ku ju bëheni pjesë e familjes së madhe, kam disa porosi që besoj se do t'i keni parësore në përditshmërinë tuaj. Busulla juaj në këtë mision duhet të ketë tre drejtime: në drejtim të ligjit, në shërbim të qytetarëve dhe në përmbushjen e amanetit të dëshmorëve të policisë, njëherazi dëshmorë të atdheut. Këto tre drejtime mos i ndryshoni kurrë përballë çdo sfide e tundimi, sepse po humbëm busullën, humbëm qytetarët, humbëm dinjitetin dhe rruga më pas do të jetë plot dritëhije, ndoshta edhe në errësirë. Ju jeni të parët që do të merrni kontakt me qytetarët në çdo cep vendit, ku do të shërbeni. Ju do të jeni 24/7 në terren, për të parandaluar e goditur paligjshmëritë dhe për t'ju ardhur në ndihmë qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve nga mbarë bota. Shërbejuni qytetarëve me përulësi, ndërsa atyre që shkelin ligjin me forcën e ligjit. Reagoni me guxim, korrektësi dhe paanshmëri, dhe brenda kornizës ligjore, përballë çdo padrejtësie e paligjshmërie. Vrulli rinor që ju kini, t'ju shërbejë për të mirën e përgjithshme, për përmirësimin e mëtejshëm të performancës së Policisë së Shtetit në funksion të ligjit. Dhe mos harroni se arroganca është fundi i rrugëtimit tuaj. Përballë çdo situate qofshi, kurrë mos u tregoni arrogantë me qytetarët që duan dhe zbatojnë ligjin. Detyra jonë është t'i dëgjojmë, të zbatojmë procedurat e punës dhe t'i japim qytetarit përgjigjen që na kërkon ligji, dhe jo të krijojmë në sytë e tij bindjen se jemi të njëanshëm, arrogantë apo të pazotë në kryerjen e detyrës. Kurrë mos ia bëni këtë të keqe të Policisë së Shtetit, e cila pa besimin dhe mbështetjen e qytetarëve nuk e përmbush dot si duhet misionin e saj. Mos u tundoni nga ofertat dhe propozimet për të bashkëpunuar me krimin, se kjo rrugë mund t'ju duket e bukur, por është e shkurtër dhe pasojat e saj janë të rënda dhe pa kthim. Mos shkëmbeni kurrë uniformën, imazhin e policisë, dinjitetit dhe të ardhmen tuaj me një përfitim të momentit. Asnjë përfitim nuk vlen më shumë sesa uniforma që mbani veshur dhe besimi që kanë qytetarët te ju. Bëjeni punën me dëshirë, respektoni njëri-tjetrin se puna bëhet në grup. Besoni se me punën tuaj të ndershme do të bëni dhe do të zhvilloheni në karrierë. Pse jo, në të ardhmen, njëri prej jush do të mbajë fjalimin këtu duke këshilluar dhe frymëzuar brezat që do të vijnë. Ju falenderoj që arritët këtu dhe ju jam mirënjohës çdo ditë në rast se secili prej jush do të zbatojë ligjin dhe do të respektojë qytetarët sikundër do të qëndroj fort ndaj atyre që do të devijojnë nga ligjshmëria dhe etika. Sot, mirë se erdhët në familjen e madhe të Policisë së Shtetit dhe ju uroj që këtë ditë ta kujtoni gjithmonë si ditën kur nisët një mision të madh. Më keni në krah dhe mos nguroni të më shkruani e të shprehni çdo shqetësim që lidhet me përmirësimin e punës, por edhe për problemet tuaja, pasi për mua pasuria më e madhe e Policisë së Shtetit jeni ju, janë burimet njerëzore. Mbajeni me dinjitet këtë uniformë të shenjtë të sigurisë dhe shërbimit ndaj Republikës dhe qytetarëve. Shërbeni me përkushtim, veproni në bazë të ligjit dhe qëndroni pranë qytetarëve. Suksese e mbarësi të kini në detyrën e re dhe në familjet tuaja. Faleminderit.